Raporton ushtar Ervini, rreshter i divizionit të fshirjes dhe larjes, zonja gjenerale, gjendja në frontin e kuzhinës është nën kontroll. Vazhdo me detajet, ushtar, a u thyen rrethimi i enëve të palara? Si urdhëroni, gjenerale, pjatat e makaronave të djeshme u asgjësuan me sukses, pas një beteje të ashpër me sfungjerin. Lavatriçja ka përfunduar xhiron e patrullimit dhe rrobat janë varur në rresht për dy, sipas rregullores. Plehrat u nxorën jashtë territorit pa lënë asnjë dëshmitar. Po me sektorin e pluhurave mbi televizor, çfarë u bë? Gjenerale, aty hasëm në rezistencën e pluhurit që kishte bërë aleancë me ujtin, por me një sulm të befasishëm me bashkëpunimin e Chief, brenda 5 minutave i asgjësuam. Mirë, ushtar, për këtë heroizëm po të jap leje 15 minuta të ulesh në divan, por mos guxo ta prekësh pultin. Faleminderit, gjeneral.